që i trembeshin gjakmarrjes ishin të mbyllur në kullat e fortifikuara. Në rreziku që më gjithë, kam nejt me gjitha këto familje shafjen burrat, kam nejt 4 muaj gjizë, 5 të gjithë. Nësa unë në veçanti, kam nejt afër 9 muaj pa desë. Jam ditërue të vje ka po të gjerës, se mos në Allah një njëri, që nuk ka shkojt, nuk gjikon, vjene të gajmine, i dinamita, i rrezik, e jam ditërue që të blej 11 qenë, të lëshojnë për avlijt, të lojë edhe jashtë avlijet për sigurim për mbrojtje. Në 20 qershor bëhën 50 si më është dha gjalli rezi. Për cili e gjallë, se çdo tatë mund thot për gjallin e vet, për mua edhe për shoqnin, edhe për marë qafë në rrethi pukse i mirdis, që i gjalli minë e gjalli. Për e lu qaj, shkoj gjallin jam kotë. Po besa një kërësisht, edhe ajë marja gjoni nga ati kotë. Neu, gjallë jem, në adhimet e më dhona të vlog të i gjeta. Dhe nga shamjet e popullatës, 30 vjeç ishte me moshë. Po asë një flok të bazë se kishte veç të kushë. Më në 3 muaj mas dhazë gjecë, po zbarë tash ishte në kokë. Po thejnë të mina. Dhe më tha unë nga shamjet e nga dhenja që kam, unë mërtatë do të apjetën e do të pagjuj gjetën vla. Afër 10 vjetë, pas si 10 gjeta, do një halë për një automatik se ku muna sun për jetën të eme se di. Dhe së ku se dhe shtesh, disi me e tërgu. E gjetë, shkoj për të pagur vla në jetën. Rreziku i ti, rau di. 7 ploma i ranë, autojt, damit gjecë, një plom e goditin në shokë balit ata dhe dishin di. Unë së gjinëm, diga dveja si shikaj, diga dveja me jetime, një plak 74 vjeqar, me nevojat në loja shumë, ajë në mantë në përkepat, unë jam i mjeruar, për gjallin tem, kanë marë pjesë minim 1500 shkojt në adit ta shoshnia. Se kam derdi për i këtë. Jo pëse nuk më nëmë të i gjallë se për mu që i me shumë. Por ishën të qatë gjithë qërë të mund shnëva pa që. Nësa për atë margazhonin, pashka zotin 12 muj, kanë shku si gjdo mikë si mga në shpinë dhe me pa qa me lotë në kone. Po pëse nuk e kishëm dishirit për punë. Kishëm dishirit, këta nuk e muhoj, kishëm dishirit marë hakun dhe. Po, me thamë dhe shme rajtë. Sjellja e grave të shtëpisë. Nga forca. Digniteti
autoriteiti i lartë. Dhe fatalizmi i tyre. Mo burri me vdish ka 5 vjet. Unë meta një nëse vej pa burr me 2 jeteme. Unë venosa jetën teme për dashninë e burrit që kisha me burrin tem, venosa jetën teme ta krej dhe tris 2 jetemet si çdo fëmijë tjetër me këtë tesha zeza si unë jetoj sot. Në nanu me të shorë bëhen 5 vjet që familja ime jeton të thosh në një gëzënje jetë mirusme. Thosh pëse vinë këtë zhana? Këtë zhana për hisha. Ka në 12 mars bëhen 2 vjet që burri im ndodhet mal. Dhe unë nuk e gëzej. As on, as fmit, as baba, nana, vleznit, motrat dhe kunatat. Se ku lodhe tash nuk e di. Po, mal, jetë mali. Jam nona e 5 gjimit. Nja e kam të hupun si ka dele ka fu, nja kam të vdekun vetë plak me gjirëp, si i kam kalamaje, si i kam me fmi, sa të tot prena ja vishë. Në mëngjes u larguam nga ky fshat i çuditshëm. Sa kohë vallë do të vazhdonte ankthi dhe izolimi i këtyre njerëzve të kërcënuar nga vdekja. Në këtë male jetonte dhe fshihej Ndreu, shkaktari i gjithë kësaj paranoje. Në gusht të vitit 1992 më vjen një letër nga autori i vrasjes. Ai nuk e dërgon vetë, po dërgon nëpërmjet njerëzve të tij në rrugë ilegale, por natyrisht në gjithë vendin, por veçanërisht në krahin e malësisë tek ne, përveç ligjit vepron edhe kanuni. Duke pas parasysh forcën e kanunit. Ka një periudhë shumë qindra vjeçare që kanuni ka bërë, pothuajse ka zëvendësu kodin penal këtu më 500 vjet. Nuk ishte kod penal tjetër, ky ishte mbi bazën e cilit njerëzit ndëshkoheshin. Dhe kanuni ka lënë këto gjurmë sot e kësaj dite dhe në shumë raste kanë sens pozitiv, se në kanun parashikohet edhe pajtimi i gjaçeve, parashikohet zgjidhja me mirë kuptim e të tjera, që edhe në rastin konkret po të aplikohen, kanë anën e tyre pozitive. Kushtet ishin të tilla që të dorëzohej dhe nëse do dënohej me vdekje, të ndërhynte dikush ndërmjetës mes familjeve që mos t'i ngelej ma gjak borxh familjes së marrëdhënieve në kryqëzi. Natyrisht është e logjikshme, përfaqësuesit e lartë shtetëror nuk mund të futen garant për çështje kanonore. Për këtë janë pleshtë e fisëve, janë sipas zakonit vlidhen bajraktarët e tjerë, përfaqësuesit e tyre dhe zgjidhen të harmonizohen me përfaqësues të fesë edhe tjerë. Dhe nuk mund